Për herë të parë në Shqipëri është zhvilluar takimi Këshillit të Energjisë Europës Kontinentale. Eventi i rëndësishëm i 57 në radhë është organizuar nën kujdesin e veçantë të Energy Development Group, me pjesëmarrjen e mbi 200 sipërmarrësve dhe investitorëve, nga 96 kompani të hidrokarbureve dhe gazit, si Shell, Eni, Terra Oil Suez, Bankers Petroleum, Baker Hughes e të tjerë. Përveç investitorëve të ftuar nga Europa Juglindore, Gjiri Kaspik, Shtetet e Bashkuara, Kanadaja, Australia, të pranishëm në takim ishin edhe zyrtar nga Ministria Shqiptare e Infrastrukturës dhe Energjisë, nga AKBN, MIE dhe Alpetrol. Tematika e eventit ishte sektori i energjisë, zhvillimi i industrisë gazit dhe naftës në vendin tonë, si dhe prodhimi i energjisë elektrike në fushën termale. E pranishme drejtoresha e përgjithshme e Këshillit Energjisë Europës Kontinentale, Helena Dobrova, dhe presidenti e Energy Development Group, Zoti Sokol Memeqa, në fjalimet e rastit ku vendosën theksin tek rëndësia e një organizimi të tillë që mbahet për herë të parë në vendin tonë, u shprehën se Shqipëria është një mundësi e shkëlqyer eksplorimi për hidrokarburet dhe energjinë e rinovueshme. Takimi ynë organizohet nën kujdesin e veçantë të Energy Development Group, i cili është një nga sponsorët kryesor të këtij eventi. Falenderoj kolegët dhe drejtuesit e Energy Development Group që morën gjithë përgjegjësitë. Dua të falenderoj veçanërisht zotin Sokol Meshemeja që organizoi këtë event në Tiranë. Një falënderim edhe për Erald Bakiun. Ajo që dua të them është se Shqipëria është një vend i hapur ndaj investimeve dhe besoj se ky forum do të jetë një sukses. Welcome first in Albania. Mirë se erdhët në Shqipëri. Uroj që të kemi diskutime të frishme sot. Uroj që ky event të shërbej për të njohur më nga afër dhe sigurisht të bashkëpunoj me njëri tjetrin. Falenderoj bashkëpunëtorët tanë, Helenën, Eraldin dhe Zamirin që organizuan një event kaq të rëndësishëm për Shqipërinë. Në një intervistë për News 24, Erald Bakiu, drejtori i përgjithshëm i Energy Development Group, tha se risi që po sjellin janë investimet në fushën e gazit në Delvin, gazi që së shpejti do të marketohet për tregun shqiptar, do të jetë më ekonomik. Shumë shpejt, Energy Development Group, me një nga projektet e saj që ndodhet në Delvin, në vendburimin e Delvinës, do dalim shumë shpejt në marketimin e gazit, sepse kemi sjell dhe disa investitorë të cilët do investojnë në pjesën e marketimit të gazit. Nuk diskutohet do jetë më ekonomike për kompanit të cilat do e përdorin këtë gaz dhe do jetë dhe më environmental friendly ose më miqësore ndaj mjedisit. Forumi sipas Bakiut shërben për të thithur investitor dhe është marketing i mirë për vendin. Mendoj që do jetë interesante edhe për operatorët që operojnë në Europë. Mendoj që do jetë një potencial shumë i mirë dhe një marketing shumë i mirë dhe për Shqipërinë për të thithur investitor. Këshilli i Energjisë së Europës Kontinentale përfaqëson një grup kompanish me asete në fushën e nxjerrjes, përpunimit dhe tregtimit të naftës dhe gazit brenda Europës Qendrore dhe Lindore. Eventi ofroi mundësi të shkëlqyera për të krijuar një rjet informacioni dhe për të shkëmbyer informacione me operatorë të tjerë. Gjithashtu diskutuan mënyrat se si mund të përmirësohet klima e investimeve dhe të ndihmohet në rritjen e sektorit të energjisë në Shqipëri, pasi potenciali që ka vendi sa i takon hidrokarbureve dhe energjisë rinovueshme është jashtëzakonisht i madh. Përmes diskutimeve, sesioneve teknike dhe prezantimeve nga ekspertë huaj, u dha një panoramë plot e mundësive që ofron vendi në fushën e hidrokarbureve dhe energjisë rinovueshme.